Mirë mëngjesi, zoti Rahimaj, shpresoj që e keni sot ditën mbar. Mirë mëngjesi edhe për juve në studio, sigurisht uroj edhe për juve një ditë mbar. Si e kemi kamenicën sot, a kemi rreshe të shiut atja, apo jo? Po më duket si që të Kosovën me shumë shi. Po shpresoj në fakt që të mos kemi dëme, sepse në disa vendeve të është pararemuar nga IMK-ja që do të ketë vërshime, mi po shpresoj që jo gjatë ditës. Zotë Rahimaj, ne sot do të flasim për disa vendime të cilat i keni marrë së fundi herë, madje janë edhe të publikuara në rrjetet e juaja zyrtare në Facebook. Keni treguar që keni ofruar bursa për studentët, po ashtu keni shpërblyer nxënësit edhe mësimdhënësit më të dalluar të kësaj komune. Nga kjo iniciativë është diçka vazhdimsi që e bëni për çdo vit, apo ndoshta si vjet po bëhet për herë të parë kjo? Jo, ky është viti joni i tretë që ne tashmë aplikojmë këtë sistem të mbështetjes edhe për studentët, edhe për nxënësit, edhe për mësimdhënësit. Këtë e kemi rregullu përmes rregullorës komunale për subvencionim. Dhe tashmë ato janë të listuar kriteret dhe kushtet që duhet të përmbushen edhe nga studentët, edhe nga nxënësit, po edhe nga mësimdhënësit në mënyrë që ata ta gëzojnë një mbështetje nga komuna e Kamenicës. Pra nuk bëhet fjalë më siç bëhet rëndom në secilën komunë, ku komuna ndon një buxhet financiar për ndarje të rregullta të bursave, po bëhet fjalë për një konkurrencë më shumë, e cila në qëllim të vetën ka të arrisë cilësinë për brenda arsimit dhe që këto arritje që dalim të jenë të suksesshme nga nxënësit, studentët dhe profesorët, mandej edhe të shpërblehen. Pra, e para që është shumë e rëndësishme, përveç linjës së rregull buxhetore që ne kemi si komunë, siç rëndom kanë edhe komuna tjera, ne kemi hartu rregullore për subvencione ku të drejtë të përfitimit të subvencioneve kanë edhe nxënësit e klasave të 11-ta, edhe klubet e ndryshme sportive, po edhe mësimdhënësit, përveç studentave. Më duket që është shumë fat me qenë në ditë të sot me studentë, sepse po përfitojnë shumë. Si nga ana komunës, ashtu edhe nga ana qeverisë, kanë marrë mjaftueshëm besoj të holla për me vazhdu këtë vit akademik siç është më së miri. Po besoj që po, tash bursat maksimale në komunë Kamenicës kanë arrit në 500 euro dhe kemi gjithsej 154 përfitues, ku prej tyre janë 102 femra dhe 52 meshkuj, pra dominon gjinia femërore në këtë rast. Vlera totale e bursave për student ka qenë 53.400 euro, ndërsa si komunë ne e subvencionojmë edhe nxënësit e klasëve të 11-ta, të gjithë nxënësit e klasëve 11-ta që mësojnë në shkollën profesionale Andrea Dorsaku, në mënyrë që aty të stimulohen gjeneratat e reja që të vinë edhe të regjistrohen në klasët e 10-ta mandej, që komuna del të jetë partner i mësimeve të tyre gjatë procesit të shkollimit të tyre. Përveç kësaj, komuna Kamenicës me sa ne kemi parë, qëndron e vetme në këtë nivel të organizimit ku subvencionon edhe arritjet në gara komunale, regionale apo edhe vendore për të gjithë nxënësit dhe mësimdhënësit. Këtë vit kemi ndalë diku 11.000 euro për të arriturat që kanë bërë klubet tona sportive, flas shkollore, së bashku me mësimdhënësit e tyre, ku 40 mësimdhënës janë shpërblyer në vlerë prej 5.900 euro, ndërsa pjesa tjetër janë 34 meshkuj dhe 49 femra, apo gjithsej 45 ekipe sportive që kanë marrë pjesë gjatë gjithë vitit në gara të ndryshme sportive që mbahen në komunë, në region, apo komunale, ku komuna e Kamenicës ka dhe disa vende të para në gara edhe regionale edhe vendore. Prandaj, kjo rregullore i hap shumë mundësi të gjithë atyre që kanë interes që zhvillohen edhe me tutje, dhe ne besojmë se kur mësimdhënësi shpërblehet rritet përkushtimi i tyre për punuar me nxënësit, prandaj kjo është një normë e rregulluar përmes rregullorës për subvencione, dhe ne do të vazhdojmë që të arrisim këtë mbështetje në mënyrë që rritet edhe niveli i angazhimit edhe për mësimdhënësit edhe për nxënësit. Diçka që ekziston brenda rregullorës është që çdo mësimdhënës i cili siguron një projekt për shkollën
e vet, nga donator të jashtëm, nga donator të shumë ministrit apo ambasadat apo organizatat e shoqërisë civile, Komuna e Kamenicës e shpërblen në 10% të vlerës së fituar të projektit. Pra këto stimulime kanë vetëm një qëllim, ku ato punë që bëhen nga mësimdhënësit të njihen dhe të shpërblehen dhe të motivohen edhe për të ardhmen. Besoj që ky stimulim është duke u treguar edhe me rezultate të mira, po besoj që vit pas viti jeni duke vërejtur edhe ndryshimet që ndoshta mësimdhënësit janë më të përkushtuar, po ashtu edhe nxënësit sepse duan që ata të marrin ndjesh shpërblim apo edhe të jenë përfituesi një burse. Po shihen këto rezultate ndoshta edhe numri përfituesve që është më i madh si bazë rezultateve të cilat kanë ofruar në atë vit? Po, numri i studentëve po rritet çdo ditë në Kamenicë, gjithashtu edhe klubet sportive të reja që po formohen për brenda shkollave, edhe vlera së subvencionimit po rritet. Thjesht kjo rregullore po rrit konkurrencën mes edhe mësimdhënësve le të themi, po edhe në mes të fëmijëve, dhe ne jemi shumë të lumtur se qëllimi jonë ka qenë kjo që ata të aktivizohen edhe me tutje në mësimet e tyre, në përkushtimet e tyre që kanë edhe për fëmijët, po edhe për sistemin arsimor në përgjithësi. Zotëra ime, e di që e keni ditën shumë ngarkuar, mirë po nuk mundemi me lë me ikë edhe pa ja bërë një pyetje për pakon e maternitetit që e kemi realizuar edhe para disa viteve si material, që në fakt deri në një kosto rreth 1.000 euro ka qenë, apo jo për nënat të cilat vetë lindin fëmijë në komunën e Kamenicës. Si po ecën deri më tani kjo? Jeni duke vazhduar ende duke ofruar këtë pako? Pako është në vlerë pak më të vogël, ne subvencionojmë çdo lindje në Kamenicë. Për lindjen e parë subvencionojmë 200 euro, për lindjen e dytë 250 euro, për lindjen e tretë 300 euro, ndërsa krahas kësaj kjo pako që ne kemi quajtur Kamenica Baby Box ka një vlerë dikun 350 euro, që në total mund të arrijë deri në 700 euro me subvencionimin direkt financiar. Po pakos si pako Baby Box Kamenica ka një vlerë 350 euro dhe përmban 83 produkte të ndryshëm për foshnjë që lindin në Kamenicë. Nga mosha 0 deri në moshën 1 vjeçare, të gjitha rrobat për fëmijët janë të mbuluara nga kjo pako. Ekziston edhe një pako e kujdesit për nënën dhe ne kemi dashur që komuna të tregoj se është afër çdo prindi të ri që sjell në jetë një fëmijë këtu në Kamenicë, dhe tani më kemi nënshkruar kontratën e re në vlerë prej 104.000 euro, ku janë parashikuar dikun 305 pako për të ndarë për gjitha çiftet që sjellin në jetë një fëmijë këtu në Kamenicë. Ajo që ne zakonisht bëjmë, hapim një thirrje për aplikim, ku mundësia për aplikim është shumë e thjeshtë dhe e lehtë, dhe inkurajojmë edhe nga këtu që gjitha nënat, gratë, shtatzënat që ta shfrytëzojnë mundësinë që ato të aplikojnë dhe ta shohin që ajo pako është shumë cilësore dhe është me të vërtetë e shfrytëzueshme deri në maksimumin e vet. Edhe vet pako është e dizajnuar në atë formë që mund të përdoret edhe si shtrati i parë i bebes, ndërsa rrobat janë të cilësisë së lartë, të gjitha janë nga pambuku organik, dhe produkte tjera që vijnë krahas pakos janë të përzgjedhura me kujdes dhe janë jashtëzakonisht cilësore, dhe unë jam shumë i lumtur që Komuna e Kamenicës ka arritur tashmë ta bëj këtë shpërndarje të pakos Baby Box Kamenica në baza të rregullta për çdo fëmijë që vije në jetë këtu në Kamenicë. Me të vërtet një ndihmës, një lehtësim shumë i madh për prindrit. Unë me qenë si kam pa ato produkte gjatë realizimit të materialit, me të vërtet kanë qenë shumë të duhura, edhe tamam për secilin prind besoj që i duhen, sepse ata vetë i blejnë, mirë po që janë me fat persona të gratë të cilat lindin në komunën e Kamenicës, sepse përfitojnë pra nga komuna, po shpresoj që një shembull të tillë ta marrin edhe komuna të tjera. Unë e përmenda në fakt një vlerë më të madhe, mirë po nuk i dihet, ndoshta viteve të ardhshme edhe mundet me qenë vlerën të cilën e përmenda unë. Pse jo, çdo vit ne po e përmbushim me produkte të reja këtë pako, për dallim nga pako e parë që kemi bërë bashkë një pjesë të emisionit. Kjo pako përmban edhe kamerën Baby Monitor, që jep mundësi prindit që ta monitoroj gjatë xhumit edhe fëmijën, dhe ne çdo vit po rrisim produkte të reja brenda kësaj pako, me ato që marrim le të themi si feedback, si referencë nga prindërit që tashmë e shfrytëzojnë këtë pako. Sigurisht që për neve
është shumë i lumtur lajmi që kundrejt aktivitetit tonë është shtu edhe bashkëpunimi me UNICEF, ku atë tashmë përmes një aplikacioni e bëjnë të mundur një libër digital për kujdesin e fëmijës gjatë rritjes. Pra, të gjitha nënat ose baballarët e kanë mundësinë ta shohin në këtë aplikacion se cili është kujdesi i duhur për një fëmijë i cili po rritet çdo ditë. Zotëra Rahima, faleminderit shumë për këtë ide të drejtë për ditë të cilën e patët bashkë me neve, po shpresoj që për larme të tilla të jemi në kontakt vazhdimisht edhe ti tregojmë bashkë me shikuesit tanë. Faleminderit edhe një herë për kohën dhe një ditë mbar juve. Gjithmonë faleminderit për mundësinë. Faleminderit shumë edhe juve.